Pa kujdesia ndaj zbatimit të rregullave dhe në vlerësimin ndaj realitetit të ekzistencës së virusit COVID-19 bëri që edhe përmeti të shtohet artës të prekurve. Katër rastet e evidentuara ditët e fundit tregojnë se virusi është i pranishëm jo vetëm në qytet, por edhe në zonat rurale. Nga hetimi i zinxhirit epidemiologjik që kanë kryer specialistët e drejtorisë vendore të shëndetit publik të Rrethit, doli se infektimi ka ardhur si rëdhoi kontakteve që kanë patur të prekurit me persona jashtëpërmetit nga Tirana, Saranda, Imara. Mes të prekurve është dhe një edukatore, e cila u bë shkak i mbylljes së kopshtit në qytetin e Përmetit nga ana e Inspektoriatit Shëndetësor Shtetëror. Nga rastet e paraqitura, del se të prekurit për virusin janë edhe të moshës së re, të cilët mund të jenë asimptomatik. Edhe pse ndodhemi para këtij fakti të padëshirueshëm, çuditërisht prapë njerëzit janë krejt indiferent, pas zbatuar rregullat e distancimit fizik apo të përdorimit të maskave. Mbrëmjeve duket sikur harrohet gjithçka, shëditorët e mbushur me kalimtarë dhe të pashqetësuar duke krijuar kështu kushtet më të favorshme për prapjen e virusit. Ndaj apelit të përditshëm për respektim të rregullave dhe zbatimin e tyre, si e vetmja rrugë për parandalimin e virusit, reagimi pothuajse është i papërfitshëm, veçanërisht nga grup moshat e reja, që trajtojnë pandeminë si një grip i zakonshëm.